Pas ambasadores ju rikim në zyren e drejtores e bëros komtarët jetimit, zonjës Aida Hajnaj, kam bridor ambasadores të reka. Një takim pune dhe mbështetje për këtë institucion, i cilin nga dje ka hapur garën për të rekrutuar 60 agendet e FBI shqiptare apo bëros komtarët të jetimit. Bashkimi Europian do të mbështesë plotësimin e bëros komtarët të jetimit, shkrua në Twitter ambasadori Luigi Soreka pas takimit me Hajnaj. Sotu takova me kreun e BKH Saida Hajnaj, për të konfirmuar në bështetjen e bashkimit e Europian, ku diskutuan për parsi të byros. Lufta kundër krimit të organizuar dhe korupcionit, vazhdon të jetë për parsi kryesore për bashkimin e Europian dhe rrugëtimin e Shqipëris e drejtin të grimit. Puna e spak dhe bëkëhës është thelbësore për të ndjekur këtë qëllim vendimtar. Ndërkohë një ditë më parë, ambasadori Akim ishte në zyrë në Ida Hajna i dhe kreotës spak Arben Kraja, ku fokus i takimit ishte për zgjidhja i gjasht hetuësve të FBI Shqiptare. Report Televizion mësoj se pjesë e diskutimeve ndërmjet Kim, Krajs dhe Hajnaj kanë qënë edhe jetimet e hapura nga të cilat pritet rezultate si procese korupcioni dhe narkotrafiku e pastrim parash. Burim me bëjmë dje sa i dhe Hajnaj dhe të, të vjoj me takimit të tjera me diplomat të tjerë në ditët në vazhdim.